Këto dy poezi që janë shkruar te Ditari kanë qenë moshën 11 vjeçare dhe disa ditë ose pak javë pasi ka ndodhur ngjarja. Ishte mënyra ime për të shprehur dashurinë që kisha për babin, një lidhje të veçantë. Poezia titullohet Babi im. Aty pran memorialit të ti ulem. Gjithçka më kujtohet kur isha e vogël e kapja, e shtrëngoja. Buzët e ti vjeshin në gaz. Nga koja e ti rriste fjala, rutina ime dashur. Kur të rritesh më kujto, e kur mos më harro. Dua të qaj, po nuk qaj dot. Lotët e mi janë tharë. Dua të urrej njeriu që e ka vrarë, por nuk e urrej dot. Jam fëmijë dhe nuk dua t'ja di që është urrejtja në këtë gjithësi. Kjo letër e bardh është mbushur plot me lotë. Prandaj këtë poezis mund t'a mbaroj dot. Kjo poezi që sa po lexove bashkë me një tjetër që ke shkruar në Ditar. E dija që do ndodhte kjo. Nuk doja që ndodhte, po thash do jem e fortë dhe nuk do ta bëj, por është shumë e vështirë. Edhe pse ka kaluar kaq shumë vite, është shumë e vështirë. Por besoj që shumë shqiptar më kuptojnë në këtë dhimbje dhe nuk ka gjë më të mirë që ta ndash dhimbje, sepse vetëm ashtu mund ta lehtësojmë dhimbjen e njëri tjetrit.